kemi qenë shumë të lidhur, se kemi qenë vetëm dhe vlasni, ka qenë shumë i respektushëm, jo vetëm për mua, po për gjithë popullatën, për gjithë shqiptarët, edhe në Verisa ka punua, e ka kryu punën me zelë, pa përtesë, e kanë respektu gjithë, deri me nxarën 24 shtatorit, kur grupe terroriste. Aja të herë thoshte, nuk ka gantë, të duhet arrujmë gjithë plomë të Kosovës, duhet arrujmë gjithë teritorin e Kosovës, tu ka vetëm për qytetarë që respektojnë, mund të jetojnë që respektojnë ligjën dhe konstitutën e Kosovës, ka vend për terroristën, nuk ka vend këtu. Mm-hmm. Ju sigurisht keni qenë në kontakt edhe me vëllain tuaj Afrimin, para se ai të vritej, një natë më herët keni qenë në kontakt me të, na tregoni cila ka qenë biseda e fundit dhe çfarë keni komunikuar, çfarë mbani mend nga ajo bisedë telefonike? Po, e shtun ka qenë, ka pas ndrimin e natës, kom telefonu pas dite, e moran telefon, i thash mos qova pe gjumi se ndrimin e natës dhjet, i duhet me përshu, tha jo, po kom që me folë shumë, po kom që me folë, kem folë një gjësore, edhe i thash dhe në atë moment, i thash ruj, jo, se ku kur ta tërgon zoti, ruj, se nuk është situatë a mirë, jo, për tha nuk frikona, tha se është toke ju një, as kam frikë, as një pikë frikë se kam. Do thot, a i ka qenë në këtë gjendje para se të vdiste. As pak i friguar dhe i gatshëm për të ndërhy. I gatshëm edhe për para sa se unë jam përëndim, jo dini, po. Sa kam telefonu edhe kur kam vizitu këtu, të pikafe të ne, ti kom thonë ruju, ka thonë orë, nuk ka, kjo është toke jam, ja, nuk jem të ishku kërkujna të tokë, kjo është toke Kosovës dhe duhet, dhe duhet amanetin afrimit të qojmë deri në fond, duhet arrujmë gjdo milimetre të tokës Kosovës, edhe pjesën veriore, edhe ka thonë nuk dalë pension, nuk pensionu, na përpa që u denë në vend, edhe dhe jetën pra dhe. Pikrisht, pra ju keni gjithashtu dhe një mesazh që dëshironi të drejtoni dhe drejt brezave të rinë, apo jo? Po, mesazhim është të punojmë, të bashkohemi, të arrujmë këtë vend, e kemi një vend shumë të bukur, të arrujmë në Republikën e Kosovës, gjdo të teritorit Kosovës, gjdo plomë, nuk gëzojmë të lëshojmë për kërkuneqë. Kjo është toke jonë edhe duhet të jetë toke jonë e për gjithë të bonë. Edhe për gjdo nacionalitet ka vend të. Pa dalim nacionalitetit, vetëm dhe se respektojnë ligjën dhe konstitutën e Kosovës, mund të jetojmë të bashkë. Mishëm, a keni një mesaj për institucionet për të siguruar drejtsin? Më besojim për sërës edhe herë, se isha dhe në media tjera dje, është shumë shtirë. A këta kuzën që kanë gritë, është vetëm bashkia ndërkombëtare mund të bëj presion servisë të dorëzoj, 25 terroristat, dalin para drejtsisë në Kosovë dhe përgjegjen për atë që kanë bërë.